Меня зачем, если что, от меня на это посидит. Комплект. За кем мы все эти пять минут дрожим? По марксистам. Ты гонял то, что шканзи на дженерал. Вот, ты не держи, что мы гений министр, что он вид шканзой, что. Что он вид, а то, а видишь, ты кам, что ты вибером, ты, ты прям не лечит. Dhe gjen normal si temperatura tjera. Këto nuk janë për transport, për menej në kuplimin e transportet për gjithshem, sepse ke ka mbi 15 tënë dhe dëmë tënë, dhe në tënë edhe rrugët edhe hapsirët, për këto janë automjetet taktike, vetëm në rast të ushtrimeve që i kemi tonë, po dhe në rast në boje që duhet të përdojnë për sigurit. Në mbajtën, 3 vjetë i kemi të garantuara nga kompanija, por jemi në proces dhe kemi fillu procesin e qendrës mirëmbajtjes regionale që do tjetë, jemi bashkarisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 1.5 milion do tjetë investimi joni që do a investojmë infrastrukturën dhe 3 milion e gjysh, derin 4 milion do tjetë investimi Shtetet e Bashkuara të Amerikës për trajnime dhe pajisje për mirëmbajtjen e anëlive. Por çka është më rëndësi për Kosovën dhe për neve si FSK, është që do tjetë qendër e mirëmbajtjes regionale, që gjitha shtetet që kanë për rreth nesh, që gjitha kanë, do të vinë dhe do të mirëmbajnë në Kosovë. Vend lokacioni është i përcaktuar, do të jetë në aeroportin e Gjakovës. Jemi në proces të nënshkrimit të kontratës për me ndërtu infrastrukturën. Dhe që nga viti jashtëm, investimet e do të jetë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kanal jo përgëzoj, për punën që do bënë, vje mirë që bashkë me partnerë të ndërkontarë është do kjo punë, normalisht me budjetë të Republikës Kosovës dhe ne do të qëndrojmë afer edhe në vitet e ardhme për të plëcu nevojat e PSK-s edhe për të zbatu plëcish planin afat gjatë të ngritjes e kapacitetet e PSK-s. Unë sot jam këtu edhe për demantu qëfar dorë informatës që delë në mediat të ndërkëmtare lidhur me këtë furnizim që ka pas PSK, kjo është plotësisht në përputhje me dhe në marrëveshje me partnerët tanë ndërkëmtare. Kërë Ministrë, gjitha këto pajisje janë mbi bazën e standardeve të NATO-s. Dhe qëllimi, sunimi, orientimi jonë kryesore që kemi pjesë e NATO-s. Por qëllimi edhe tjetër janë që të jemi të ndërvepruar me partnerët tanë në tarë. Dhe ne do t'jemi pjesë edhe misioneve pasrullëse në tarnën dhe pa këto pajisje, pa trajnime profesionale dhe pa kontë ndërvepruar me partnerë, ne nuk mund të arrim qëllimin, synimin dhe misionin të tërë.